se Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po shkel kushtetutën duke ndërhyrë në çështjet e Bashkisë së Tiranës pasi pushteti vendor është i pavarur. Gjatë një konferencë me gazetarët, Berisha i bëri apel avokatit të popullit, hetoi të gjithë përplasjen që po ndodh sipas tij mes kryeministrit Rama e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Ndaj edhe unë kërkoj me urgjencë avokatit të popullit të normal një hetim të plot mbi qëndrimet e Edi Ramës, Erjon Velis, si personazhe kryesore në këtë puntat të serialit Narkos. Të jetojnë se është absolutisht e ndaluar të takohesh me një të burgosur zyrtarisht pa praninë e avokatit. I çuan atij përpara një plumë në zarf, apo e droguan, apo çfarë i bën, këto nuk i diun asnjë. Po këto pikpyetje po shtrohen mbar kudo. Sipas Berishës, Bashkia e Tiranës mund qeveriset vetëm nga Këshilli Bashkiak ose personi i bashkisë që mban të drejtën e firmës. Edi Rama thot në zyrë dhe kërcënon egërsisht punojës bashkisë. Në një kohë kur ata me kushtetutë janë të pavarur prej tij. Nuk ka asnjë tagër për të thirrë punojës e bashkisë për çështjet bashkisë, për të ngarkuar detyra për çështje bashkie. Bashkia është e pavarur nga ekzekutivi. I thret dhe i kërcënon. Ja u mbyll dyrë dhe i nxjerr jashtë.